nuk është viti pa që po mirë na unë me workshop, për atë arsye dhe më me ta jap një përgjigje për këtë pyetje. Vite më përpara, tutorët kanë qenë shumë të ju ka lënë mbresa fëmijët tonë, edhe mënyra që ata e kanë kuptu që është bëhet një animacion, edhe mandena në fund filmat, e animum zakonisht filmat e fëmijëve dhe paraqiten para publikut në natën e fundit të anibarit që bojnë. Janë e kapin shumë shpejt, edhe janë shumë kreativa, edhe që ka komujt me pohone, prej tëne, është vrejt që kanë talent dhe munden edhe e bojnë shumë e qefë edhe përveç gjithave dhe aftësit e gjuhës angleze që i kanë, ju mbesin, ju lojnë shumë mbresa përshka këse kuptojnë edhe flasin shumica dhe pse janë shumë vegjel. A munden me kompletu sepse the që në fund javës shfaqet filmi, munden me, ja dali në prenda javës me përfundu projektin e tyre? Po, parafërsisht, nuk varet prej workshopit, disa punojnë në grupe, disa e kanë vetanake, këtë vetë e kanë vetanake, edhe fëmijët e vegjel, bile ai tutori veç na ka dërgu një video qysh me i mbaru atë pjesën ku kanë me punu, fëmijët mbaron me karika dhe është një mënyrë që fëmijët munden me mbaru dhe të shpia. Njëti tutor ka qenë edhe në vitin e pandemisë, edhe fëmijët në qatë vjetë kanë punu të shpia të tëne me qatë farë vendin e punës që e kanë pasë, si vjetë ashtë i kanë në hapsina tona me punu.